Që ministër të mbrojtjes e kish ba, më fal, Bajqinovci. Nën dinjitetin e zotit Konjufca janë disa prej ministrave, një pjesë e madhe e ministrave që i ka propozu zoti Kurti. A s'janë nën dinjitetin e zotit Kurti atëherë? Jo, zoti Kurti ka ba për lojë. Na duhet me kuptu qët sen. Zoti Kurti nuk ka desht në asnjë moment me ba qeverinë. E kish ba kur të kish desht. E përmene Mefail Bajqinovcin. Cili prej ministrave aktual të zotit Kurti është ma i ndershëm, ma i mirë jo, se Glauk Konjufca? Unë e thash dhe e kish mujtë me konë. Xhelalja? Jo, jo, hmm? jo, E pse po më drejtohesh jo, kështu? Jo, e di, se e kish propozu, e di po të flet kështu, e kish propozu. Po de, dhe me ka shok, more. Dhe me, ha, e ka shok. Po në ka propozu. Atë vetmin shok e ka zotin Bajqinovci? Bajqinovci, po dhe kish propozu. Unë menoj që kish propozu ministër, po de. Unë jo, menoj që... Nuk e shoh si figurë për me tallë zotin Bajqinovci, jo, është deputet. Ministër i ndershëm është ministri i mbrojtjes. Themi se dhe unë e shoh se më të mirë zotin Bajqinovci se gjysmën atyre që janë propozuar. Pra, njëjtë edhe unë po menoj dhe. Të po them unë. Njëjtë po menoj edhe unë.